presësh do të thotë të drejtosh vëmendjen drejt meje plot shpresë e pritshmëri. Këtu përfshihet të kesh besim tek unë me çdo që lidh të qenës tënde dhe të mos tentosh të shpjegosh gjërat vetë. Të kam krijuar në mënyrë të tillë që çdo ditë ti duhet të vendosësh shpresën tënde tek unë. Dhe të kam krijuar për të ndier pranin time ndërsa kryen detyrat e tua të përditshme. Atyre që vendosin shpresën e tyre mbi mua, unë u ka premtuar shumë bekim. Ata marrin fuqi të reja, do të jenë mbi problemet e tyre, do të marrin shpresa të reja, do të përjetojnë pranin time të pandërprerë. Kur ti vendos shpresën tënde mbi mua, aftësohesh të më nderosh duke jetuar në varësi të thellë me mua dhe duke qenë gati të bësh vullnetin tim. Të ndihmon gjithashtu të gëzohesh në mua edhe në atë që unë bëj. Në pranin time gjenë gëzim të pastër.